ka u thu shumë, Olind, njëheri pata një, se mungoj ke, na mungoj ke mu dhe vajzave, kisha nevoj me pas afer. Edhe natyrisht, ja kam komuniku, do të thotë edhe këtë, se nuk isha edhe knaqën. Unë u ktheva këtu, i lasht gjitha, për to, ja besova jetën e një farë forme, ja lasht në dorë, dhe pastaj, unë djeva e braktisun. Edhe natyrisht e pyta, ish bashkëshortin, fillimisht e mohoj, jo e di, jo nuk e di, ande i ktej, deri kur e pranoj që po, e ka regjistru në emër të babit vetë. Po, për pos kësaj, filloj ai si person me ndryshu. Nuk e di, unë po mendoj që ka qenë edhe për shkak ndoshta edhe të ndryshimit në status. Tashi unë po flas haptazi, nuk mundem me kursy ta quaj kështu, me që unë asaj nuk më ka kursy në atë kuptimin, po du me thonë të vërtetën thjesht. Natyrisht ka qenë edhe shumë i ngarku me punë, mirë po edhe nuk është se e ka mendu që t'ja kushtoj familjes rëndësi që e ka. Edhe pastaj po besoj që i gjithë ndryshimi i statusit social dhe i mundësive ekonomike ka ndiku të aj negativisht. Ka u thu shumë, Olind, njëheri pata një, se mungoj ke, na mungoj ke mu dhe vajzave, kisha nevoj me pas afer. Edhe natyrisht, ja kam komuniku, do të thotë edhe këtë, se nuk isha edhe knaqën. Unë u ktheva këtu, i lasht gjitha, për to, ja besova jetën e një farë forme, ja lasht në dorë, dhe pastaj, unë djeva e braktisun se isha në një rrath që nuk e njifja, edhe a i vazhdimisht ishte jashtë me shok, me pun, me... Edhe kur ka qenë në shtëpi, nuk është se ka komuniku ndoshta shumë, nuk është marrë shumë, vazhdimisht ka qenë i ngarkum me telefona, me kështu, duke kry punë, gjona kështu. Edhe... Po, ka ndodhë që pastaj edhe ja kom thonë që nuk është në regull kjo. U largu, të ndryshoj, komplet ndryshoj si person. Nga personi që ishte mundu një kod gjatë, që të afrohej me mu, edhe teri kur të mas, as nuk ishte interesu mas me komuniku. Edhe kjo natyrisht është e dhimshme, sidomos kur zhgënjehesh në nivele dhe njerëzor, në kuptimin që e kupton që je mashtru keq nga personi që ti ke mendu se ke kriju një familje me ta. Edhe befasohesh kur e din se ai ka kriju dy fëmijë me ty, edhe në ndërkohë ka ba veprime që me të dëmtu ty si person. Edhe duke marë parasysh që edhe i kisha lanë me karierë, me familje, me shoqëri, me gjitha, me kushte në Zvicër, edhe pse unë e kam pasaportë në Zvicërane, që pas taj edhe aje e morë prej meje vajzat, unë e mundë më u këthy në Zvicër, ta shi jëmë të nejtë me qëllim këtu. Po mendoj në atë kohë i lashtë të gjitha, dhe pas taj kur e parë se sa nuk ja pas ka vlejtë, edhe sjeljet pas taj të ti, kjo ka qenë një lëndim, ko gjaj madhë,